Përshëndetje, mirë se vini në edicionin informativ të mesditës në Radio Televizionin Ora. 9 raste të reja me COVID-19 janë shtuar Krujës dhe 4 Tiranës këtë të diel. Një prej këtyre rasteve i përket sërish burgut 313. Një 60 vjeçar ndroi jetë, i shtruar prej 2 javësh në reanimacionin e spitalit Shefqet Ndroqi, duke çuar në 28 numrin e viktimave. Kryja dhe burgu 313 vjojnë të rrisin numrin të prekurve me koronavirus duke u kthyer në 2 vatra të rrezikshme. Pavarësisht zhurmimit dhe hetimit epidemiologjik nga ana e SHP-s, prej ditësh ende nuk është arritur që të shkëputet zinxhiri i infeksionit në këto 2 zona. Gjatë 24 orëve të fundit, janë testuar 264 persona të dyshuar me COVID-19. Nga rezultatet e testimeve, rezultojnë se janë konfirmuar 14 raste pozitive me COVID-19. Vijon hetimi epidemiologjik, nga ku rezulton se në Krujë janë zbuluar 9 raste të reja. Në Tiranë, 4 raste pozitive, mes të cilve edhe një në institucionin e vuajtjes së dënimit, dhe një rast i ri është raportuar në Shkodër. Nga dita e parë në Shqipëri janë infektuar në total 726 persona, ndërsa Tirana mbetet ende me numrin më të lartë të rasteve aktive me 110 persona. Aktualisht, në vendin tonë, janë 288 raste aktive me COVID-19 dhe siç shihet, numri i të shëruarve është më i lartë. Numri të shëruarve në 2 spitalet COVID mbetet të qëndrueshme, 36 pacient, ku 6 prej tyre marrin shërbim intensiv. Mëngjesin e sotëm ka ndëruar jetë një pacient 60 vjeçar në Spitalin Universitar Shefqet Ndroqi, i konfirmuar me COVID-19, i shtruar prej 2 javësh në reanimacion, i cili vuante nga disa sëmundje bashkëshoqëruese. Në kushtet e lehtësimit të disa masave, task forca e ngritur në Ministrinë e Shëndetësisë kërkon të zbatohen me përpikmëri të gjitha udhëzimet e autoriteteve shëndetësore, të respektohet distancimi fizik dhe ruajtja e higjienës personale. Shqipëria ka raportuar 14 raste të reja me COVID në 24 orët e fundit, çka tregon luhatje të ndjeshme të kurbës së përhapjes së COVID-19. Gazetarja jon Angela Celibashi na informon nga Spitali Infektiv mbi situatën e përhapjes së koronavirusit në vendin tonë, si edhe mbi gjendjen e pacientëve që janë shtruar në spitalet COVID. Angela, të përshëndes të rish. Përshëndetje Besa. Po, Angela, dua të pyes sa i përket luhatjes së kurbës. Vetëm ditën e shtunë janë raportuar 34 raste të prekurisht, ditën e sotme 14. Çfarë tregon kjo lloj lëvizje? Nuk e di nëse më dëgjon gazetarja. Në fakt që nga fillimet e përhapjes së COVID-19 në Shqipëri, që nga përhapja e COVID-19 në Shqipëri, në fakt, kurba e të prekurve në vendin tonë ndryshonte thuajse çdo ditë me një diferencë numrash të konsiderueshëm. Kujtojmë ditën e djeshme ishin 34 persona, të cilët rezultuan pozitiv me COVID-19. Numri më i lartë i të prekurve në vendin tonë raportuar që nga 9 marsi, kur në vendin tonë u shënuan edhe 2 personat e parë me COVID-19. Në fakt, në ditët e para nuk ka kaluar numri më shumë se 30, pra maksimumi ka qenë 29 persona të cilët rezultojnë pozitiv, ndërsa krahasuar me ditën e djeshme, e cila kishte 34 persona të prekur me COVID-19, numri ditën e sotme ka rënë ndjeshëm. Pra janë 14 persona të rezultuar pozitiv me COVID-19 dhe kjo luhatje e kurbës në fakt, pavarësisht diferencimit apo ndryshimit të madh të konsiderueshëm të numrave, sipas specialistëve vijon të mbetet e njëjtë. Pra është pavarësisht ndryshimeve, trajta e kurbës në vendin tonë me të prekurve me COVID-19 vazhdon të jetë e njëjtë, ndërsa sa i përket edhe personave të cilët kanë rezultuar pozitiv dhe janë persona aktiv me COVID-19, nga ata janë vetëm 36 persona të cilët janë të shtruar në spitalin infektiv pra COVID-1 dhe në spitalin COVID-2 Shefqet Ndroqi, të cilët po marrin edhe trajtimin e nevojshëm mjekësor. Nga 36, vetëm 6 pacient janë në terapi intensive, pra në një gjendje edhe më të rënduar shëndetësore, ndërsa pjesa tjetër ndodhen në shtëpi. Një pjesë konsiderueshme e tyre, duhet thënë se janë asimptomatik dhe nuk kanë paraqitur shenja të COVID-19, pavarësisht se kanë rezultuar pozitiv me këtë virus. Angela, sot qeveria i dha liridalje nënave dhe fëmijëve, çka solli edhe mbushjen e parqeve, lulishteve dhe rrugëve të qyteteve. Tashmë orari ka kaluar. A kam lëvizje në rrugët e Tiranës dhe e kanë respektuar nënat me fëmijë orarin?
Në fakt që prej orëve të para të mëngjesit, që nga momenti që u liruan, si të thuash, u lejua liridalja e nënave dhe fëmijëve në për rrugët e Tiranës dhe në gjithë Shqipërisë, ka patur një numër të konsiderueshëm të qytetarëve të cilët kanë shijuar këtë të diel me diellin dhe kohën e mirë. Por siç e kemi raportuar, nuk kanë qenë vetëm pikërisht ky grupim, nënat dhe fëmijët, por edhe mosha e tretë apo edhe persona të cilët dolën dhe përfituan nga leja e cila në fakt nuk ishte për këta persona. Ndërsa sa i përket edhe rasteve apo numrit të qytetarëve të cilët lëvizin edhe pasi ka kaluar rreth një orë nga mbyllja e afatit të qarkullimit për nënat dhe fëmijët në rrugët e Tiranës, ka ende persona të cilët lëvizin. Një pjesë e madhe e tyre duhet thënë se pasi kanë mbaruar xhiron apo atë shëtitjen e ditës së sotme janë duke u kthyer për në banesat e tyre. Por në fakt gjatë gjithë kohës kanë qenë edhe patrullat e policisë të cilat kanë këshilluar qytetarët të kthehen në shtëpitë e tyre. Por duhet thënë në fakt se këta persona të cilët dolën ditën e sotme kanë pritur orën fiks 11 për të shkuar në shtëpi, ndërkohë që ora 11 ata duhet t'i gjente në banesat e tyre. Siç e thash, në fakt edhe pak më parë rrugët dhe sheshet në kryeqytet edhe në këto momente vazhdojnë të jenë të mbushur, por jo në masën e orëve të para të mëngjesit, janë pikërisht qytetarët të cilët po kthehen në banesat e tyre. Faleminderit Angela Celibanshi për raportimin dhe për gjitha këto detaje. Burgjet janë kthyer në një nga vatrat më të rrezikshme të përhapjes së koronavirusit. Në ditët e fundit mbi 20 burgosur janë infektuar, çka detyroi autoritetet që të kthejnë edhe spitalin e Burgut në një spital Covid. Kolegja Keti Banushi na informon në lidhje me situatën në institucionet e vuajtjes së dënimit. Keti, të përshëndes, si paraqitet situata në Burgje, ka pasur raste të tjera të infektuarve me Covid-19? Përshëndetje Besa, ndodhem pranë paraburgimit 313, ku dhe ditën e sotme me rastin e fundit ka shkuar në 19 numri të paraburgosurve të cilët kanë rezultuar se janë me Covid. Por duhet thënë që ky numër pritet në rritje pasi tamponit janë marrë dhe të paraburgosurve të tjerë të cilët dyshohet se kanë marrë infeksionin. Gjithsesi nga Drejtoria e Përgjithshme e Burgjeve nuk është bërë me dije asnjë fakt se si ka mundësi që ky virus është futur në këtë paraburgim, i cili është nga më të mëdhenj dhe ka një numër të madh të paraburgosurish. Gjithsesi prej kohësh, prej rreth 2 muaj që ka nisur dhe karantina, janë ndërprerë takimet me familjarët. Pra përjashtohet mundësia që do të kenë qenë familjarët ata që mund të kenë kontaktuar me të paraburgosurit, por të vetmit që të paktën kanë kontakte me ta janë avokatët dhe personeli i burgut. Gjithsesi në këtë burg kemi pasur dhe persona nga personeli të cilët kanë qenë me Covid, pra është një hetim i hapur, por ajo që bëhet me dije të paktën me burime, bëhet fjalë që me provoltën dhe protestën që patën të paraburgosurit e tjerë, personat që ishin me Covid janë transferuar në spitalin e Burgjeve, i cili tashmë ndodhet vetëm për të paraburgosurit ose të burgosurit, të cilët janë me Covid, ndërsa personat e tjerë të cilët kanë qenë shtruar në atë spital janë larguar për në një vend tjetër të përshtatshëm, pra një paraburgim tjetër dhe një burg tjetër është përshtatur për ta. Gjithsesi situata mbetet të paktën problematike në këtë burg pasi është një nga burgjet që ka një numër të madh të paraburgosurish dhe të cilët kjo ishte edhe arsyeja që të paktën KLG-ja megjithëse vendosi që në datën 27 të fillonin proceset normalisht, gjithsesi me një vendim të dytë të saj të dy ditëve më parë vendosi sërish të ndërpres pra që gjyqet të zhvillohen vetëm për ato që janë raste emergjente. Pra përhapja e kësaj epidemie në këtë paraburgim, i cili duhet thënë që të paraburgosurit janë të pandehur në 2 gjykatat, në gjykatën kundër krimeve të gjykatën në GKK-n, pra janë të pandehurit e Spakut dhe të gjykatës penale, do të përbënte edhe një rrezik për përhapjen e këtij virusin, të paktën edhe në personelin e gjykatave dhe ose edhe në të personelit të burgjeve që mund t'i transferonte ata në përgjykata. Pra kjo është edhe arsyeja që të paktën KLG-ja ka vendosur që disa nga të paraburgosurit që kërkojnë të bëjnë procese gjyqësore të zhvillojnë ato online me Skype. Ketja, kanë një plan autoritetet për të penguar përhapjen e koronavirusit në këto institucione? I vetmi plan ishte largimi i tyre në spitalin e burgjeve, pra izolimi në këtë mënyrë, por gjithsesi nga të paraburgosurit ka disa kërkesa, ka shumë kërkesa për bërjen e tamponeve. Ata dyshojnë se kanë marrë këtë virus dhe ndërkohë që pritet dhe në ditën në vijim rezultati i testeve të tjera, por fatmirësisht
duhet thënë që ky virus nuk kemi informacion që të jetë përhapur dhe në paraburgime të tjera, pra është vetëm 313 ajo që momentalisht rezulton që ka të paraburgosur me këtë virus. Faleminderit Keti Banushi për të gjitha detajet që ndave me ne. Faleminderit juve. Partia Demokratike akuzon qeverinë se ka mungesë të një strategjie të qartë për planin e masave që duhet të ndiqen për hapjen e dëshiruar nga të gjithë qytetarët në ditët në vijim. Për këtë arsye, ekspertët e shëndetësisë pranë Partisë Demokratike i bëjnë thirrje qeverisë të marrë parasysh propozimin e tyre për më shumë testime. Opozita thotë se testimet realizohen në vetëm një laborator hermetik pas një mundësi për çek tjetër dhe depistim të gjerë të popullsisë, kur në Shqipëri gjenden edhe së paku 10 qendra të tjera që mund ta realizojnë këtë proces. Ndërkohë, thot opozita, vazhdon një konfuzion i plot për testimet imunologjike, duke u tentuar që edhe kjo të realizohet vetëm në QSUT, kur kapacitetet për të tilla ekzaminime i kanë shumë laborator në vend. Do të vazhdojmë të flasim ndërkohë për të tjera informacione. Pas akuzave të opozitës për tendrat sekret në këtë situatë pandemie, kryeministri Rama ka sqaruar përmes një videoje ironike se të gjithë tendrat janë bërë sipas procedurave ligjore. Ai shpjegon edhe çmimin e maskave mbrojtëse, gjithashtu datën e skadencës të cilave sipas tij është 31 marsi 2023. Mëngjesin e së dielës, kryeministri Rama ka gjetur kohë të përgjigjet akuzave të Partisë Demokratike me anë të një video ironizuese. Qeveria jet poshtë pretendimet e opozitës që kabineti i Edi Ramës po lëshon tendera sekret për të përballur me situatën COVID-19, duke deklaruar se procedurat e tenderimit për COVID-19 janë ligjore dhe po të ishin sekrete nuk do të ishin publike. Ndërsa akuzave se maskat janë blerë me 2 fishin e çmimit në treg, Edi Rama publikon dokumentat ku thuhet se 167.000 copë janë blerë me një çmim prej 4.14 euro. Gjithashtu qeveria pretendon se maskat e blera skadojnë me 31 mars 2023, duke hedhur poshtë se këto maska janë të skaduara, siç denoncon opozita. Gjithashtu në videon e protagonistë Edi Ramën dhe Partinë Demokratike sqarohet se çmimi i kiteve është 6.100 lekë dhe jo 21.000 siç akuzojnë përfaqësuesit e opozitës. Ndërsa për kompaninë fituese për shpërndajnë ushqimeve për familjet në nevojë, Edi Rama pretendon se është pjesë e një grupi të madh të mirënjohur biznesit të shqiptarëve të Maqedonisë së Veriut, që operon prej vitesh në fushën e tregtisë së ushqimeve. Kontrata sipas tij nuk u lidh me 1.5 milion euro, por vetëm me 830.000 euro. Do të shkojmë në Sarandë për të mësuar se si paraqitet situata aty. Lidhemi me gazetaren tonë Angela Lushkaj. Angela, të përshëndes, një panoramë të situatës në Sarandë. Të përshëndes, Besa. Së pari dua t'ju informoj se për fat të mirë mëngjesin e sotëm kemi përgjigjet e 4 analizave të marra në Sarandë, të cilat kanë rezultuar negative. Ndërkohë sot jemi në javën e dytë të liridaljes për grup mosha të caktuara, siç janë fëmijët dhe të moshuarit. Një ditë më parë kemi pasur një sjellje shembullore nga ana e moshës së tretë, ku kanë qenë të numërt në pakët që kanë dalë, por edhe kanë respektuar në masë sancimin social. Ditën e sotme, mbas të ndikuar edhe nga kushtet atmosferike as pak të favorizueshme, fëmijët të cilët janë shoqëruar nga nënat e tyre kanë qenë të pak, si në plazh, në parqe apo dhe në rrugët e qytetit. Duket se prindërit në Sarandë janë mjaft të kujdesshëm, por bëhet fjalë për fëmijët e tyre dhe kanë qenë të kujdesshëm për të mos nxjerrë ata edhe në ditën e lejuar, duke shmangur kështu kontaktin me njerëz të tjerë apo ambiente ku mund të kenë kaluar të infektuar. Faleminderit Angela Lushkaj për këtë raportim. Faleminderit ju. Ishim me Sarandën, kemi mësuar mbi situatën sa i përket COVID-19 aty, do të flasim për të tjera zhvillime, do të lidhemi me Korçën, gjykata aty ka lënë në burg autorin e vrasjes së parë, në fakt duhet thënë, në kushtet e karantinës në Shqipëri. Artina Lili do të na jap më shumë detaje për rastin dhe vendimin e gjykatës. Artin, të përshëndes. Fillimisht duat na sqarosh sa i përket seancës gjyqësore, ai ka pranuar autorsinë e krimit i pandehurit. Përshëndetje, në fakt, seanca le themi e sotme u mbajt rreth orës 10, ka nisur rreth orës 10 para ditës për të dhënë vendimin pas diku tek rreth orës 10:30 minuta po të para ditës. Ka qenë një seancë në të cilën i pandehur është Petrika Treska, i cili është dhe autori, 67 vjeçari, i cili
më falni, është viktima Petrika Treska, por autori është Apostol Bashgoli, i cili vrau 67 vjeçarin e tij fqinj 3 ditë më parë në qytetin e Korçës, në qendër të qytetit të Korçës, një vrasje e cila sigurisht tronditi mbar opinionin publik, pasi në të tilla situata në cilën ndodhemi për shkak të Covid-19, sigurisht që nuk kishim pasur pak a shumë raportime të tilla ngjarjesh. Ditën e sotme seanca është bërë me dyert të mbyllura, pra asnjë moment nuk janë lejuar të futen gazetarët brenda sallës ku do të mbahej dhe seanca për shkak të situatës dhe masave të Covid-19, ndërkohë që pas përfundimit të çështjes, avokati i të pandehurit Apostol Bashgoli, Arben Lera, ka deklaruar se ky i fundit nuk ka pranuar autorsinë, nuk ka pranuar faktin se njihej me fqinjin e tij, nuk ka pranuar faktin se ai ka pasur një konflikt me të dhe më pas ta ketë goditur me thik, duke i shkaktuar kështu edhe vdekjen pasi ai mbriti në spital. Pra autori i ngjarjes, Apostoli, nuk ka pranuar asnjë prej akuzave të ngritura nga ana e prokurorisë së Korçës në lidhje me këtë ngjarje, e cila tashmë mund quhet e zbardhur, për vetë faktin që kemi autorin arrestuar dhe zbardhjen e të gjithë dinamikës së ngjarjes. Gjithashtu, nga ana tjetër, avokati ka thënë se prokuroria ka pasur të gjitha provat e mjaftueshme dhe të arsyeshme për të mbajtur në qeli shtetasin ose autorin e kësaj ngjarje, Apostolin, i cili në këtë rast deri në përfundim të hetimeve do të qëndrojë tashmë në qelitë e paraburgimit derisa prokuroria të ketë një dosje të plotë në lidhje me ngjarjen dhe të konkretizojë sipas ligjeve përkatëse të gjitha akuzat. Por, siç e thash dhe pak më përpara, autori nuk i ka pranuar të gjitha akuzat e ngritura, duke pretenduar se nuk ka asnjë lloj konflikti me komshinët e vet dhe se nuk e ka bërë një vrasje të tillë, ndërkohë që ka ndalë fjalë për gjatë këtyre ditëve që ai ka pasur edhe probleme mendore, por që në fakt disa prej mjekëve dhe kontaktet që u kanë pasur në qytetin e Korçës kanë thënë se personi në fjalë nuk ka qenë në trajtimin e tyre, ndërsa i gjithë konflikti mendohet që ka nisur për një dritë të shkallës pallatit, pasi autori dhe viktimi njëri ishte në katrin e dytë, njëri ishte në katrin e tretë, dhe gjithçka duket se ka lindur për shkak të kësaj drite duke përfunduar në vrasjen e fqinjit më pas. Një ngjarje vërtet e rëndë. Artin, dua të të pyes gjithashtu edhe sa i përket situatës me Covid-19 në Korçë, si po respektohen ndërkohë rregullat e vendosura në këtë qytet. Më shumë se një javë tashmë që Korça nuk është e prekur më ose nuk ka shënuar raste të reja të Covid-19, nuk e lën numrin në 19 të tillë, 17 prej të cilëve janë të shëruar tashmë dhe 2 janë të smur aktiv, të cilët marrin ende trajtim të mjekëve në spitalin infektiv të kryeqytetit. Edhe sot besoj që nga deklarata e ministrisë kuptuar që raste të reja nuk ka në të gjithë qarkun e Korçës. Masat sigurisht janë duke u zbatuar me përpikmëri, referuar tashmë edhe faktit që një pjesë e qyteteve shqiptare ka nisur të hapen, kështu që edhe Korça do të fillojë të shtojë edhe më tepër masat e saj në mënyrë që të nis masa nga Eva tjetër hapjen ashtu siç e ka nis nga nesër Pogradeci. Sot ka qenë dita e nënave me fëmijë, dje ishte e pensionistëve, vazhdojnë të jenë le të themi njerëz të cilët shfaqin kulturë dhe mënyrë se si ecin në rrugë dhe se si qëndrojnë për krah njëri tjetrit. Fëmijët pak më të çrregull ditën e sotme, por gjithsesi në situatë normale, ndërkohë që ndryshe nga Korça, Pogradeci nga nesër nis hapjen e vet, se nuk do të ketë më kufizime të tipit për të marrë leje për të qarkulluar me automjet ose me këmbë. Pensionistët do të qëndrojnë deri në orën 8:30 çdo ditë tashmë, më pas do të mbyllen në shtëpi, ndërsa pjesa tjetër nga ora 9:30 deri në orën 5:30 do të jenë pa autorizime si për mjetet ashtu edhe për këmbësorët. Faleminderit Artina Lili për raportimin e plotë nga Korça. Do të shohim se si paraqitet situata në Itali. Aty janë shënuar në 24 orët e fundit 415 viktima, duke vijuar me një trend rritës sa i përket situatës me Covid-19, ndërkohë autoritetet italiane kanë parashikuar që duke nisur nga dita e nesërme do të hyjë në fuqi ajo që cilësohet si faza e dytë që ka të bëjë me lehtësimin e masave anti-Covid. Kolegja jon Alba Kepi na informon tani nga Roma në lidhje me këtë situatë. Alba, të përshëndes, një përshkrim të situatës fillimisht sa i përket gjendjes me Covid-19 dhe çfarë parashikon faza e dytë e masave lehtësuese? Dita e sotme ka nisur me një intervistë që kryeministri Giuseppe Conte ka dhënë për të përditshmen italiane La Repubblica, ku flet pikërisht për fazën 2, pasi gjithë debati politik, publik, mediatik është përqendruar se si do të jetë kjo fazë. Nga ana opozitës ka mjaft akuza se qeveria po sillet në mënyrë mjaft konfuze. Por kryeministri Conte ka sqaruar se Italia nuk është në gjendje që më datën 4 maj të ketë një lirik të plotë. Pra me sa kuptojmë do të fia
faza 2 që do të nisë më datë 4 maj, do të nisë në mënyrë graduale. Është e konfirmuar se shkolla do të nisë në muajin shtator, për vetë faktin se jo vetëm për të garantuar sigurinë e nxënësve, por për vetë faktin se personeli mësimor në Itali ka moshën më të lartë mesatare në të gjithë Europën. Prandaj dhe kjo është një tjetër masë e cila është e zyrtarizuar. Për sa i përket lëvizjeve, me sa kuptohet, lëvizja nga një rajon në tjetrin, pas datës 4 maj do të bëhet gjithmonë me një autocertifikim i cili do të vërtetojë motivin e kësaj lëvizje. Pra nuk do të ketë një liri të plotë, por liria do të nisë e lëvizjes do të nisë në mënyrë graduale. Për kryeministrin Conte, aktivitetet prodhuese do të nisin më datë 4 maj disa prej tyre, si në sektorin e manufakturës, në sektorin e ndërtimeve, por do të jetë gjithmonë në bashkëpunim me ato që janë veçori karakteristika territoriale të provincave dhe të rajoneve. Ka një stand-by për sa i përket kërkesës që është bërë nga ana e konferencës episkopale të Kishës Katolike Italiane, e cila ka kërkuar hapjen e kishave, zhvillimin e meshave, zhvillimin e ceremonive të pagëzimit, e ceremonive të varrimit. Kryeministri Conte është përgjigjur kësaj pyetje, duke thënë se po pret një përgjigje konkrete nga Komiteti Tekniko-Shkencor për të parë nëse do të lejohet hapja e kishave. Por ka ndoshta një lloj lirie për sa i përket zhvillimit të ceremonive të vdekjeve, pasi ka një presion me të lartë nga anët familjarëve që kërkojnë të japin një ceremoni dinjitoze të afërmve të tyre të cilët kanë humbur jetën. Sa i përket këtij regjimi lockdowni, pra gjithçka mbetet për të përcaktuar në atë dekret që qeveria Conte ende nuk e ka firmosur. Por gjithë vëmendja është përqendruar edhe në ekonominë, pasi po kujtojmë se këto 2 muaj kanë një dëm të madh, sidomos në sektorin e turizmit, dhe parashikohet që dekreti që do të firmoset brenda muajit prill do të ketë një paketë të veçantë për sektorin e turizmit, me shumë ngjasa bare dhe restorante do të hapen jo në datë 4 maj, por në datë më vonshme, por do më madh ka sidomos hoteleria, por megjithatë të shohim të paketë të re që do të miratojë qeveria për hapjen e vendit. Mjaft interesant ka qenë dita e djeshme, pasi këtu në Rom është bërë një provë teknike për sa i përket lëvizjes qarkullimit me mjetet publike. Në metropolitanën e Romës kanë bërë prova gjenerale për 3 orë, ku kanë përcaktuar që në trena do të udhtojnë maksimum 150 pasagjerë dhe çdo 3 minuta do të hyjnë në këto stacione metroje vetëm 30 persona. Pra janë prova teknike që po bëhen për të parë si do të funksionojë, se kjo është mjaft e rëndësishme dhe mjaft e komplikuar lëvizja e personave në anë të mjeteve të transportit publik, pra për të lejuar atë garantimin e sigurisë publike dhe distancimin social. Në trenat e metros, në trenat e autobusa, po mendohet të vendosen të piketohen në dyshemet e tyre, të piketohen me ngjyra vendet e pozicionimit të pasagjerëve. Ndërsa për trenat për lëvizjet në linjat e kurrëzore do të ketë pasagjerët udhtojnë në vende të alternuara. Gjithashtu është në gjithë territorin kombëtar janë furnizuar të gjitha stacionet e kurrëzore, të gjitha kohët, të gjitha aeroportet me termoskaner, të cilët do të monitorojnë nga lart sistemin gjendjes shëndetësore të pasagjerëve të gjithë udhëtarëve që do të kalojnë në këto stacione. Qartë, faleminderit Alba Kepi që ndave me ne të gjitha informacionet më të fundit nga Italia. Faleminderit ju. Pavarësisht masave të ashpra të sigurisë mira izraelit protestuan në Tel Aviv të shtunën kundër kryeministrit Benjamin Netanyahu me sloganin "Ruaje demokracinë", protestuesit i bën thirrje partisë së koalicionit mos bashkëpunojnë me një kryeministër të akuzuar për korrupsion.